Ju prezentua si qytetare nga Tetova, por përfundoi duke i grabitur 13 milion lek. Ngjarja ka ndodhur në një fshat të Lushnjës ku dyshohet se autoria për të realizuar veprimin ka hiptonizuar 65 vjeçaren, e cila është invalide dhe në atë moment ndodhej e vetme në banesë. Jaldizi Braliu shprehet se fillimisht të nuk pranoi të afronte të panjohurën. Ha, po vi nga Tetova, unë tha, duj qikuj. Thash, hana nga Tetova, po vjen ti për ujë këtu, thash me. Thash, nuk ka mundësi unë, hane, duka alë që e kam, këtë nga porta, po vin. Por pas kësaj, gruaja i është afruar duke mbajtur në bised, e pas kësaj, gjithë shka mbetet e paqartë. Vojt e mushi, erdhe he u afru të afe me, ha, o, ha, dhe dalim djelë, në dalit që në djelë ullët e. Ha, u, ha, ty të pas kënë bua magji, ishtë një gruha, që 60 vjeqe kur të kam bon, që je bote kështë, tha. A i me o 8 vjeqe, tha, aja gru. E ma, më tha, jo burit të ati kanë bon kështë, e qunë, du të që të vrasin, qunin e të. Hashë në, nuk e di unë të lafe, ka që nësë maj me në monë. 65 vjeqarja, shton se vetëm pas i grabicja ishte larguar, asa i ishte këthyër koshienca, por parat ishin zhdukur. Qysh kam hyp lart, se që më ka bon, nuk maj men as i lafa më. Aja kush dhe që më bon, ja në mund të e kem qu, së kur e kam dhon vetë më dur të minja. Unë mësi i ku kjo nejti të pek, shë unë, ku shikon, ku ma i qik tesën të poshtë. Ha shumë, pa kjo gruje edhe, ha shumë, që boni muve kjo. E në shkove drejt e këlekt. Pas denoncimit, policia ka sekuestruar pamjet e regjistruara nga kamerat e zonës. Agresorja shihet të ketë hyrë dhe në dy banesat të tjera, por pa mundur të veproj pasi kishte njerëz të tjerë.